Në përfundim të shqyrtimit të dosjes, Agjencia e Kadastrës ka publikuar emrat e 480 familjeve që kanë gati lejen e legalizimit. Në linjë telefonike, drejtori i kadastrës Marie Glendisha thotë se publikimi i kërkesave për afishim të subjekteve që po trajtohen nga AŠK bëhet për një periudhë 30 ditore. Pra pas një muaj do të nisin dhe procedurat e hipotekimit nga kadastra, që sipas ligjit të ri do të duhet të përmbyllen brenda një afati 60 ditor. Ndërsa për ata që duhet të përshpejtojnë procesin dhe të reduktojnë në një muaj kohën e pritjes, mund ta bëjnë këtë duke paguar një tarif shtesë. Vetë shkurtimet e afatave me ndryshime të bëra janë thjeshtuar edhe procedurat e kalimit të pronësisë. Listat e përfituesve të familjeve që kanë ndërtuar në tokë shtet apo tokë me pronar nuk është më e nevojshme që të kalojnë në qeveri për miratim. Këtë procedurë do ta përmbyllë Agjencia e Kadastrës duke u kursyer edhe më tepër kohë qytetarëve. Sa i takon sipërfaqes për cilën do të bëhet kalimi i pronësisë, ajo nuk ka ndryshuar. Për qytetarët do të jetë sa trefishi bazës së ndërtimit dhe jo më shumë se 500 metër katror, ndërsa për bizneset vetëm trefishi bazës së ndërtimit. Çmimet llogaritën mbi vlerën e truallit të sot në treg, por jo më shumë se 2000 lekë për metër. Në qarkun e Elbasanit janë gati 150 tapi për familjarë dhe objektet private.